Shqipëria ka marrë kryesimin një vjeçar të Komisionit Partneritetit Kartës SHBA-Adriatike. Gjatë ministerialit A5 të mbajtur në Shkup të Maqedonisë Veriut, Ministri për Europën dhe Punët e Jashtme Igliasani theksoi se duhet marrë fund bllokimi I anëtarsimit të Kosovës në këtë strukturë rajonale. Shqipëria është plotësisht e vendosur për të promovuar paqe dhe stabilitet, për të nxitur dialog dhe për të rritur bashkëpunimin në Ballkanin Perëndimor. Ne mbetemi një mbështetës fort të integrimit euroatlantik të rajonit, duke pasur bindjen e palëkundshme se ky integrim është një mjet tepër I rëndësishëm për promovimin e zhvillimeve demokratike dhe marrëdhënieve të fëqinjësisë mirë. Ndërsa theksoi rolin e kartës A5, ministri shqiptar e sheh funksionin e saj të vlefshëm për rajonin. Kemi mirëpritur turneun e fundit të sekretarit përgjithshëm të NATO-s në rajon, si dhe mini summitin e 22 nëntorit këtu në Shkup. Me kërët e shteteve dhe qeverive të vëndëve aleate në rajonin tonë. Këto janë hapat mirë menduara, cilat demonstrojnë praktik rëndësinë strategjike të Ballkanit Perëndimor për Aleancën Atlantike, ashtu siç përcaktohet edhe në konceptin strategjik të Madridit. Ministri I Shqipërisë ka apeluar referuar edhe për rrugtimin e dy vendeve si dhe të rajonit drejt BE-s, duke kërkuar që ai të mos pengohet nga pikpyetje dhe paqartësi. Karta Adriatike është një nismë politike sigurie me karakter rajonal, e dakordsuar paraprakisht në samitin e NATO-s në Prag në nëntor të 2002-shit mes presidentëve të Shqipërisë, Kroacisë, Maqedonisë dhe Shteteve të Bashkuara, për të zgjeruar më pas me Malin e Zi dhe Bosnjë-Hercegovinën, e ku Kosova, Slovenia dhe Serbia kanë statusin e vëzhguesit.